السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र चल रहा था. आज भी Në hutben e fundit është folur mbi jetën e Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, prandaj edhe sot do të vijoj këtë temë. कि मुआख़ात के बारे Për sa i përket lidhjes vëllazërore të Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, हज़रत सल्लल्लाहु ne kemi dëshmi që vërtetojnë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte quajtur Hazrat Aliun të paktën 2 herë si vëllai i tij. मुहाजिरीन के दरमियान Një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam krijoi vëllazëri midis sahabëve muhaxhir në Mekë dhe herën tjetër pas ngjarjes së mërgimit ai themelloi vëllazëri midis muslimanëve muhaxhir dhe ensar. अली से फरमाया Në të dyja këto ngjarje i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë ya Ali anta akhi fi dunya wal akhirah. Domethënë सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ti je vëllai im në këtë botë dhe në jetën e përtemi. हुनैफ के दरमियान मुलाकात का रिश्ता Sipas një rrëfimi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vëllazëruar Hazrat Ali ibn Abu Talibin जिक्र आता me Sahl ibn Hunayfin. मिलता है कि मुआख़ात 2 मरतबा हुई. Transmetimet चुनांचे सही hedhin dritë edhe mbi kohën kur ishin vendosur këto vëllazërime. Për shembull, sipas komentuesi i Sahihut të Buhariut, Allama Kostolani, मुहाजिरीन में vëllazërimi midis sahabëve kishte ndodhur 2 herë. Herën e parë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vëllazëruar Hazrat Abu Bekrin me Hazrat Omerin, Hazrat Osmanin me Hazrat Abdurrahman ibn Aufin, Hazrat Zubairin me Hazrat Abdullah ibn Mas'udin, ndërsa Hazrat Aliun me veten. मुआख़ात कायम फरमाई. इब्न साद Më vonë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mërgoi në Medinë, ai vendosi këtë lidhje vëllazërore midis muhaxhirëve dhe ensarëve në shtëpinë e Hazrat Anas ibn Malikut. हज़रत अली Ibn Saadi transmeton se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vëllazëroi 100 sehab, domethënë midis 50 muhaxhirëve dhe po kaq ensarëve. तबूक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अहलो अयाल की निगहदाश्त के लिए मुकर्रर फरमाया था. Hazrat Aliu mori pjesë në të gjitha betejat e profetit sallallahu alaihi wasallam përveç luftës së Tubukut. Pasi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte dhënë detyrë për të mbrojtur familjen e tij. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से Hazrat Tha'laba ibn Abu Maliku transmeton se në çdo situatë तो हज़रत अली Hazrat Saad ibn Ubada mbante flamurin duke përfaqësuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa në rast lufte këtë flamur e mbante Hazrat Ali ibn Abu Talibi radhiyallahu anhu. तारीख़ और सीरत की कुतुब में Lufta Ushaira ishte zhvilluar në muajin Jemadiul Ula
2 Hijri Zatul Ushaira në librat e historisë kjo luftë është përmendur edhe me emrat si lufta Dhul Ushaira, Dhatil Ushaira dhe Usaira. Ushaira është emri i një kështjelle e cilën ndodhet në Hijaz midis Jembait dhe Dhul Merwatit. Hazret Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar historinë e kësaj lufte. Ai shkruan: duke marrë një lajm lidhur me Qurayshët e Mekës, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me disa sahabë Mekës në muajin Jemadiul Ula në 2 Hijri doli për një ekspedit ushtarake dhe imëroi vëllain e tij nga xhiri Abu Salma ibn al-Asadin si kryetar i Medinës. Abu Salma bin Abdul Asad ko Për të marrë pjesë në këtë luftë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam duke u sjell poshtë e lart përfundimisht mbriti në Ushaira, një vend bregtetar që ndodhe pranë Jembas. मुकाबला नहीं हुआ मगर इसमें Ndonë se nuk pati asnjë konflikt ushtarak apo ballafaqim me palën e Qurayshve, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shfutëzoi këtë ekspedit për të lidhur një marrëveshje me fisin Banu Mudlij dhe pastaj u kthye në Medinë. इस हवाले से मुस्नद अहमद बिन हंबल की रिवायत Hazret Aliu gjithashtu kishte marrë pjesë në këtë luftë. Lidhur me këtë, gjejmë një transmetim në Musnedin e Imam Ahmad ibn Hanbelit. वसल्लम इस जगह तशरीफ ले गए Hazret Amr ibn Yasiri transmeton që në luftën बनु मुदलिज Dhatul Ushaira देखा unë e kam shoqëruar Hazret Aliun. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbriti në atë vend, ai vendosi për të bërë një ndalesë atje. हज़रत अली ने मुझे फरमाया Unë dhe Hazret Aliu, pra thot तुम्हारी क्या राय Hazret Amr ibn Yasiri, लोगों के पास जाएं që unë dhe Hazret Aliu pam banorët e Banu Mudlijit se po punonin pranë një burimi në arën e hurmave. जाने लगी Hazret Aliu më pyeti: o Abu Yakzan, और खजूरों që thua, a të shkojmë tek ata dhe të shohim se çfarë po bëjnë? अल्लाह की कसम Kështu, ne shkuam tek ata dhe soditëm punën e tyre derisa filluam të koteshim. आप Hazret Aliu bëri disa hapa e pastaj gjeti një vend të qetë midis pemëve të hurmave, ushtri në dhe ra në gjumë. हज़रत अली के जिस्म Pasha Allahun nuk na zgjoi askush përveç vet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili ju drejtua Hazret Aliu dhe tha: o Abu Turab, a mos ta tregoj për dy prej njerëzve më të ligj? बारे में ना बताऊं अबू तुराब को जिक्र पिछली दफा भी खुद Lidhur me epitetin Abu Turab, dua të shtoj që në hutben e fundit kam cituar një ngjarje से आपकी kur Hazret Aliu ishte shtrirë në dyshemën e xhamisë dhe i ishin pluhurosur rrobat dhe pikërisht për këtë arsye i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte thirrur me emrin Abu Turab. Megjithatë, për duket se ngjarje që do t'ju tregoj tani është më e vjetër. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Hazret Aliu dhe i tha: a mos ta tregoj për dy ndër njerëz më të këqij, më të ligë? तीन आदमियों Ne i tham: tregona, o i dërguari i Allahut. हमने कहा हाँ यार रसूल Ai tha: i pari është ने फरमाया Uhaymiri nga populli i Themudit, कौम समूद i cili i kishte prerë këmbët e devës së Salihut alayhis salam, ndërsa i dyti është ai i cili do të qellojë në kokë dhe nga kjo goditje do të gjakosit mjekra. गज़वा सफ़वान Lufta e Safwanit Bedratul Ula ishte zhvilluar në muajin Jemadiul Akhira në 2 Hijri. साहब ने इसके Hazret Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar këtë ngjarje me këto fjalë. Ai shkruan: शहरा से वापस मदीना nuk i kishin kaluar as 10 ditë kthimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam nga lufta e Ushairës, që njëri nga krerët e Mekës, के साथ Kurs ibn Jabir Fehri, së bashku me një grup ushtarësh të Qurayshve, bastisi fshehurazi kullotën e Medinës, e cila ndodhe në një distancë prej 3 miljesh nga qyteti. Sulmi ishte plotësisht i befasishëm dhe në këtë mënyrë ai arriti të rrëmbente devet dhe bakti të tjera të muslimanëve. मुहाजिरीन की एक जमात को साथ लेकर
sa unyoftua nga kjo ngjarje, dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam caktoi Zeid ibn Harithin si zvendes i tij në Medinë dhe bashkë me një qetë luftëtarësh prej sahabëve muhaxhir doli për të gjurmuar keqbërësit. Muslimanët shkuan deri në Sefwan, i cili ndodhej pranë Bedrit, në ndjekjen e armikut, por nuk arritën t'i ndalunin ata, pasi ata u kishin shkar muslimanëve. Kjo ekspeditë është quajtur gjithashtu lufta e parë e Bedrit. Në këtë ekspeditë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte besuar Hazrat Aliut një flamur të bardhë. Lufta e Bedrit ishte zhvilluar në vitin e dytë pas hijretit, ose në vitin 623. Pjesëmarrja e Hazrat Aliut në këtë luftë është raportuar në burime të ndryshme me këto fjalë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi Hazrat Aliun, Hazrat Zubairin, Hazrat Saad ibn Abi Waqasin dhe Hazrat Busbus ibn Amrin në burimin e Bedrit për të grumbulluar informacionin lidhur me idhujtarët e Mekës. Ata pan një grup prej kureshve të cilët kishin sjell kuajt e tyre te burimi dhe këta sahab me njëherë u hodhën në sulm dhe i kapën kureshet dhe i paraqitën para të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur u zhvillua lufta e Bedrit, të dyja ushtrit qëndronin ball për ball. Në fillim, dy djemt e Rabias, Shejba dhe Utaba, bashkë me Velid ibn Utaban, dolën përpara dhe lëshuan thirrje për dy luftim. Si përgjigje, dolën tre ushtarët ensar nga fisi Banu Harithi, Muadhi, Muavidhi dhe Aufi, që të gjithë bijtë e Ufras. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk pëlqeu që në ballafaqimin e parë të muslimanëve dhe idhujtarëve të përfshiheshin edhe ensarët. Madje ai deshi që madhështia e Islamit të shfaqej nga djemt e xhaxhallarëve të tij dhe populli i tij. Kështu i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dha urdhër dhe ensarët u kthyen më njëherë në rreshtat e tyre dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shprehu kënaqësinë për të. Idhujtarët thanë: "O Muhammed, dërgo njerëz nga populli ynë që janë të barabartë me ne." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "O Banu Hashim, qohuni dhe luftoni për të drejtën me të cilën Allahu ka dërguar profetin tuaj, ndërsa ata kanë ardhur me gënjeshtrën e tyre për të shuar dritën e Allahut." Pas thirrjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, u ngrit Hazrat Hamza ibn Abdul Muttalibi, Hazrat Ali ibn Abu Talibi dhe Hazrat Ubaida ibn Harithit dhe marshuan drejt ushtrisë armike. Me që ata kishin veshur parzmoren dhe fytyrat u ishin mbuluar, idhujtarët nuk mund t'i dallonin. Utba u tha: "Flisni pak që t'ju dallojmë se kush jeni ju." Së pari foli Hazrat Hamzai dhe tha: "Unë jam Hamza ibn Abdul Muttalibi, jam luani i Allahut dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam." Utba i tha: "Je kundërshtar i denjë dhe jam luani i miqve. Cilat janë këta dy me ty?" Hazrat Hamza ju tregoi Ali ibn Abu Talibi dhe Ubaida ibn Harithi. Utba i vlerësoi edhe ata dhe tha: "Edhe këta janë kundërshtar të fortë." Pastaj u drejtua djalit të tij, Velidit, dhe urdhëroi për të ngritur. Hazrat Aliu doli përpara për të ndeshur me Velidin. Ata puqën shpatat dhe nisën të luftonin me njëri tjetrin, dhe Hazrat Aliu arriti të vriste Velidin. Pastaj doli Utba dhe për të ballafaquar me të doli Hazrat Hamzai. Nisën ndeshje shpat me shpatë dhe Hazrat Hamzai arriti të mbyste atë. Në fund u ngrit Shejba dhe për të luftuar me të doli Hazrat Ubaida ibn Harithi, i cili ishte më i vjetër ndër të gjithë sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Shejba qelloi Hazrat Ubaidën në këmbë dhe tehu i shpatës ja hapi një plagë në kërtësi. Hazrat Hamzai dhe Hazrat Aliu me njëherë ju
vërsulën Shebës अली खड़े हो, dhe e mbytën pas një pa bërë asnjë vonesë. अली कहते हैं कि मैं शैबा की तरफ बढ़ा और उबैदा और वलीद के दरमियान झड़प हुई। Këtë transmetim kam rrëfyer edhe 2 vjet përpara, prandaj ju citoj vetëm pjesërisht. उसको मार डाला। Sipas një transmetimi të cilin e ka përcjell vetë Hazrat Aliu radhiyallahu anhu, ai tregon se गज़वा बदर के बारे में बयान se në luftën e Bedrit, इसमें कुफार की तादाद मुसलमानों से बहुत ज्यादा थी। se në luftën e Bedrit kishte dal Utba së bashku me djalin dhe vëllain e tij. Ai lëshoi një thirrje të fuqishme, cili nga ju del përpara për dy luftim. Disa të rinj ensar u përgjigjën thirrjes së tij dhe dolën përpara. Kur atu Utba i pyeti se cilët ishin, ata i treguan se ishin prej ensarve. Utba u tha, ne nuk kemi asnjë punë me ju. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, Ne kemi ardhur deri këtu जो कुफार के करीब खड़े हैं, vetëm për të ndeshur me bite xhaxhallarëve tan. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, फिर हज़रत अली qohuni o Hamza, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने o Ali, o Ubeda ibn Harith. उन्हें खैर Hamzai ju vërsul Utbas dhe Hazrat Aliu u tur mbi Shejban. Ubeda dhe Velidi gjithashtu ndeshën me njëri tjetrin dhe të dy kishin marrë plagë në këtë përballje. जो कुफार को Hazrat Hamzai dhe Hazrat Aliu e sulmuan Velidin dhe mbytën atë dhe shpatën दिल हो dhe shpëtuan Ubedën e plagosur nga fushbeteja. कि आज देखते हैं कि बुज़दिल कौन है। Hazrat Aliu ka rrëfyer lidhur me luftën e Bedrit. Ai përcjell शामिल हुआ। हज़रत अली से रिवायत है në këtë luftë numri i ushtarëve në palën e mohuesve ishte shumë herë më i madh. मेरे और हज़रत अबू बकर के बारे में फरमाया, तुम दोनों में से I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte kaluar tërë natën në lutje dhe përgjërime të përshpirshme. और हज़रत इसराफील Kur na u afrua ushtria e mohuesve dhe u rreshtuam para tyre, na tërhoqi vëmendje një njeri i cili ishte hipur në një deve të kuqe dhe po ecte në mes të njerëzve. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, o Hamza, हज़रत अली o Ali, shikoni kush është ky njeri me deve të kuqe dhe çfarë po kërkon. की तरफ भागा जाता था, Pastaj tha, लेकिन जब भी i vetmi njeri në këtë ushtri सजदे में गिड़ाते i हुए cili mund t'i këshillonte मैंने सुना ata कि आपकी जुबान është पर ये ky अल्फाज जारी që është hipur në deve të थे कि kuqe. या हय्यो या कय्यूम। Pak më vonë u kthye Hazrat Hamzai radhiyallahu anhu dhe lajmëroi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe अबू बकर personi i hipur को देखकर se personi i hipur në deve ishte Utba ibn Rabia, अर्ज करते i cili po ndalonte mohuesit nga lufta. मेरे माँ बाप आप पर फिदा हूँ, आप घबराएं नहीं, अल्लाह अपने वादे Abu Jehli i ishte drejtuar atij duke i quajtur frikatsak, i cili i trembe luftës. इसके बावजूद Fjalët e tij, pra fjalët e Abu Jehlit i ngjallën ndjenjat kombëtare dhe Utba i u përgjigj Abu Jehlit me patos, के वादे भी duke thënë, le të shohim sot se kush qen ka frikatsak. Utba i ishte bashkuar ushtrisë Mekase. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में Hazrat Aliu transmeton se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit kishte thënë për mua që Hazrat Abu Bekrin करते हैं कि हज़रत për mua dhe Hazrat Abu Bekrin se në anën tonë të djas qëndronte Hazrat Gjibrili dhe në krah të majt qëndronte Hazrat Mikaili, ndërsa Hazrat Israfili është ai engjël madhështor i cili shfaqet në luftë. बयान करते हैं कि मैं Hazrat Mirza Bashir Ahmedi ka përshkruar luftën e Bedrit me këto fjalë. Ai shkruan: की शादी मुझसे करेंगे। Hazrat Aliu ka transmetuar që gjatë luftës sa herë që më shkonte mendja te i dërguari i Allahut, unë shkoja me vrap të qadra e tij, por e kam gjetur gjithmonë në sejdë dhe duke rënkuar në lutje. Unë dëgjoja vetëm këto fjalë nga buza e tij: Ya Hayyu ya Qayyum, Ya Hayyu ya Qayyum. O i gjallë, o i qëndrueshëm, o i gjallë, o i qëndrueshëm. Hazrat Abu Bekri gjithashtu merakose duke parë gjendjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nganjëherë ai i përgjigjej me njëherë: o i dërguari i Allahut, ju fljofshin prindrit e mi, mos u shqetësoni, me siguri Allahu do t'ju përmbush fjalët. Megjithatë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vijoi lutjet pas një ndërprerje, duke menduar se nganjëherë premtimet e Allahut janë të kushtëzuara. खुशी रह रहे हैं, मुतालबा कर देती हैं तो ये उनका हक है। Hazrat Aliu u martua me Hazrat Fatimen në vitin e 2 Hijri. Hazrat Aliu kishte lypur dorën e Fatimas për grua dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte pranuar këtë kërkesë me kënaqësi. ये है कि Hazrat Enesi ka transmetuar që Hazrat Abu Bekri dhe Hazrat Omeri të dy e kishin takuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam
dhe kishin lypur vajzën e tij Hazrat Fatime për grua, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbajti heshtje dhe nuk ka ktheu asnjë përgjigje. Hazrat Aliu rëfen se ai gjithashtu shkoi te dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, a do të martoni Fatimen me mua? Profeti e pyeti, a ke diçka për të dhënë si prik? Hazrat Aliu i tha, kam vetëm një kal dhe një parzmore. Profeti i tha, kali është i nevojshëm për ty, ama mund të shesësh parzmoren tënde. Kështu Hazrat Aliu shiti parzmoren në këmbim të 480 dirham dhe i dorëzoi Profetit sallallahu alaihi wasallam si prik. Njerëzit thonë që prika apo mehri të shënohet thjesht si kusht, që duhet paguar më vonë, ndërsa këtu i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i dha porosi Hazrat Aliu që së pari të siguronte prikën. Kjo do të thotë që ajo është një e drejtë parsore. Kur gratë kërkojnë prikën e tyre, disa burra më shkruajnë që ata po bëjnë një jetë të lumtur dhe pse gratë e tyre po kërkojnë prikë. Ata le të dinë se prika është e drejta e grave, që duhet paguar qysh në fillim. Për ndryshe, fillojnë grindjet dhe situata nga njëherë përshkallëzohet deri në shkrorzim. Prika nuk ka asnjë lidhje me divorc, por është një e drejtë që duhet paguar qysh në fillim. Sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Aliu i kishte shitur parzmoren Hazrat Osmanit. Hazrat Osmani jo vetëm që i pagoi Hazrat Aliut 480 dirham, por ja ktheu edhe parzmoren. Hazrat Aliu ia mori shumën dhe i lë në dorën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti i dha një grusht prej saj Hazrat Bilalit dhe porositi për të blerë parfumin. Pastaj ai i ngarkoi disa njerëz me detyrën e përgatitjes së pajës për Fatimen. Kështu u përgatit paja e Fatimes që përbëhej nga një shtrat, një jastëk prej lëkure që ishte mbushur me lëkurë hurme. Në një rrëfim gjejmë dhe fjalët që se gjatë pranimit të kësaj lidhje martësore, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që ai ishte urdhëruar prej Allahut për këtë martesë. Pas përcjelljes së Fatimes, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha Hazrat Aliut që të mos bisedonte me Fatimen derisa të vinte ai në shtëpinë e tyre. Hazrat Fatimia erdhi në shtëpinë e Hazrat Aliut bashkë me Hazrat Ayman dhe u nda në një pjesë të shtëpisë dhe u ndej në një pjesë të shtëpisë në një anë dhe në një anë u ul Hazrat Aliu. Pak më vonë, mbriti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti, a është vëllau im këtu? Hazrat Ayman ju përgjigj me habi, apo kërkoni vëllain tuaj ndërkohë ju i keni dhënë vajzën tuaj? Profeti u përgjigj me shenje pohuese dhe hyri brenda. Pra, martesa në lidhje të tilla është e lejuar pasi ai nuk ishte vëllai i tij biologjik. Profeti e porositi Fatimen që të sillte atij pak ujë. Ajo i soli ujë në një tas, profeti ja mori tasën dhe bëri gargar në të. Pastaj i tha Fatimes për t'i afruar dhe spërkati ujë mbi kokën e saj dhe bëri këtë lutje. Allahumma inni uidhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. O Allah, unë të kërkoj mbrojtjen tënde për të dhe për pasardhësit të saj nga djalli i mallkuar. Pastaj ai e porositi për të rrotulluar dhe spërkati ujin midis supeve të saj dhe veproi kështu edhe me Hazrat Aliun. Ai i tha Hazrat Aliut, shko te bashorte jote me emrin dhe bekimin e Allahut. Në një hadith që transmetohet nga Hazrat Aliu, përmendet se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori abdes në një enë dhe pastaj spërkati atë ujë mbi Hazrat Aliun dhe Hazrat Fatimen. Ai bëri këtë lutje: Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi shiblayhima. O Allah, bekoj ata dhe bekoj bashkimin e tyre. Hazrat Aisha dhe Hazrat Selma kanë thënë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte porositur për të përgatitur Fatimen dhe ta përcjellin atë në shtëpinë e Hazrat Aliut. Ato e rregulluan shtëpinë dhe e kishin lyer muret e saj me balltën e butë nga periferia e Bethait.
Ata gjithashtu mbushën 2 jashtëk me fije të holla hurmash, pastaj vendosen për të ngrënë hurmat dhe rrushë të thatë, ndërsa për të pirë ujë të ëmbël. Ato gjithashtu varën një dru në një cep të dhomës që të shërbente për varjen e rrobave apo të kacekut me ujë. Ata nuk ishin parë dasmën më të mirë se ajo e Hazrat Fatimes. Në gostinë e velimes ishin shtruar hurma, buk elbi, djathi dhe hejs, pra një ushqim tradicional që përgatitet me hurma, gjalp dhe djath e të tjerë. Hazrat Asma binte Umesi transmeton se në atë kohë kur nuk ka pasur gostia më e mirë se ajo e velimes së tyre. Në Sirat Khatamun Nabiyyin gjejmë një përshkrim të hollësishëm të martesës së Hazrat Fatimes radhiyallahu anha dhe Hazrat Aliut radhiyallahu anhu. Aty përmendet që Hazrat Fatimia ishte më i vogël nga fëmijët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që i kishin lindur nga barku i Hazrat Hatijes. Nga të gjithë fëmijët e saj, dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam donte më së shumti Hazrat Fatimen. Ajo meritonte këtë sjellje dalluese për shkak të cilësive të saj personale. Ajo ishte vetëm 15 vjeçë kur kishin nisur të vinë mesazhe duke kërkuar profetit sallallahu alajhi wasallam martesën e saj. Në fillim Hazrat Abu Bekri ia lypi atë për grua, por i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam nuk i dha pëlqimin. Pak më vonë Omeri gjithashtu i shtroi kërkesën për martesë, por ajo gjithashtu nuk gjeti përkrahje. Ata të dy kuptuan që ndoshta i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam dëshiron të martojë vajzën me Hazrat Aliun. Prandaj ata inkurajuan atë që të lypte profetit Fatimen për grua. Ndoshta Hazrat Aliu gjithashtu kishte dëshirë, por deri tani nuk e kishte shprehur nga turpi. Tashmë shkoi me një herë te dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe ia paraqiti kërkesën. Në anën tjetër i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam kishte marrë disa shenjë nga shpalja e Zotit që Hazrat Fatimia duhej martuar me Hazrat Aliun. Kur Hazrat Aliu i shprehu kërkesën i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam i tregoi se ai tashmë kishte marrë udhëzim prej Zotit. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam e pyeti Hazrat Fatimen për pëlqimin e saj, por ajo nga turpi nuk i tha asnjë fjalë. Kjo gjithashtu përbënte miratimin dhe dhënien e pëlqimit nga ana e saj. Kështu i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam ftoi disa njerëz nga muhaxhirët dhe ensarat dhe shpalli nikahun e Hazrat Aliut me Hazrat Fatimen radhiyallahu anha. Kjo duhet të ketë ndodhur në fillim apo në mes të vitit 2 Hijri, ndërsa pas përfundimit të luftës së Bedrit u planifikuat që përcjellja e vajzës të bëhej në muajin Dhulhijja 2 Hijri. Në këtë kohë i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam kishte pyetur Hazrat Aliun se a kishte diçka për të paguar prikën. Ajo ngjarje kopshte që unë ju kisha rrëfyer në hutbën e fundit ka ndodhur para kësaj martese. Sidoqoftë dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam thiri Hazrat Aliun dhe i pyeti se a kishte diçka për të paguar prikën. Hazrat Aliu i tha se nuk kishte asgjë. I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam pyeti: "Ku është ajo parzmore që unë ju kisha dhënë nga plaçkat e Bedrit?" Hazrat Aliu përgjigj: "Po, e kam atë." Profeti i tha: "Në rregull, atëherë sileni atë." Kështu ajo parzmore u shit kundrejt vlerës prej 480 dirhamve dhe i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam hoqi shpenzimet e martesës nga këto para. Paja që i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam kishte dhënë Hazrat Fatimes përbëhen nga një çarçaf të qendisur, një dyshek lëkure me gjethe të thata hurmash dhe një kacek për të mbajtur ujë. Sipas një transmetimi tjetër, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam i kishte dhënë Hazrat Fatimes një mokër që shërbente për të bluar drith. Pas pajas u ngrit çështja e banesës. Deri tani Hazrat Aliu banonte bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alajhi wasallam në një dhomë të xhamisë, por tani pas martesës i nevojite një banesë e veçantë ku do të banonte çiftiri. Hazrat Aliu siguroi një banesë të përkohshme Hazrat Fatimia pas martesës erdhi pikërisht në atë shtëpi. Pas përcjelljes së vajzës, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam erdhi në shtëpinë e tyre dhe kërkoi pak ujë, në të cilin ai bëri lutje. Pastaj ai spërkati atë mbi Hazrat Aliun dhe Hazrat Fatimen dhe bëri këtë lutje: "Allahumma barik fihima wa barik alayhima wa barik lahuma fi naslihima." O Allah, bekoj lidhjen midis tyre, bekoj lidhjen e tyre me të tjerë dhe bekoj pasardhësit e tyre. Pastaj dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam
I la vetëm dhe u kthye në खड़े shtëpi. होने लगे तो आपने फरमाया कि Një herë ठहरे रहो। kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vizitoi shtëpinë e Fatimes, ajo i tha Haritha ibn Nu'man al-Ansariu ka disa shtëpi dhe nëse ju do t'i thoni atij, ai me siguri do të lirojë atë një banesë për ne. कि जब तुम दोनों I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj që ai tashmë kishte liruar aq shumë banesa që tani vinte zor që të bënte një bisedë të tillë me të. खादम से ज्यादा बेहतर Megjithatë, Haritha kishte mësuar këtë bisedë dhe ai nxitoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, खादम मांगने के लिए हाजिर çdo gjë që zotroj është e juaja. Pasha Allahun më vjen më mirë kur ju pranoni diçka prej meje, sesa ajo të mbetet me mua." Pastaj ky sahabi i devotshëm liroi me një herë në shtëpi dhe me këmbëngulje kërkoi që Hazrat Aliut dhe Hazrat Fatimia të kalonin në të. हक बनता था हज़रत अली का भी Pavarësisht gjendjes së shtrënguar ekonomike dhe mungesës së mjeteve të duhura të jetesës, Hazrat Aliut dhe Hazrat Fatimia shfaqnin shembullin e lartë अपने बिस्तर të sedrës dhe devotshmërisë. Në një hadith përmendet që një herë Hazrat Fatimia radhiyallahu anha सही मुस्लिम की रिवायत ishte ankuar Hazrat Aliut se mokrat e mullirit kishin shkaktuar dhimbje të fortë në dorë. Ajo mësoi që dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte disa shërbëtor, prandaj shkoi tek ai, por nuk e gjeti dot në shtëpi. Megjithatë ajo e takoi Aishën radhiyallahu anha dhe i arrëfeu halin e saj. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye në shtëpi, Aishja i arrëfeu arsyen e vizitës së Hazrat Fatimes. Hazrat Ali rrëfen se atë ditë तशरीफ ले गई i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na erdhi në shtëpi kur ishim shtrirë për të fjetur. आमद की वजह Ne donim të ngriheshim, por ai na ndaloi. Ai u ul midis nesh, gjoja po ndjeja freskinë e këmbëve të tij në krahorin tim. Ai na tha: "A mos ju tregoj diçka që është më e mirë se sa ajo që keni kërkuar? अपने बिस्तरों पर लेट Kur të shtriheni për të fjetur, recitoni 34 herë Allahu Akbar, 33 herë Subhanallah dhe 33 herë Alhamdulillah. Kjo është më e dobishme për ju se sa një होने लगी shërbëtor." Hazrat Abu Huraira transmeton se Fatimia shkoi te dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të kërkuar ndonjë shërbëtor, pasi kishte hequr shumë mundime në punët e shtëpisë. अपने बिस्तरों पर Poeti Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Nuk do të kesh asnjë shërbëtor prej meje." Ndonse ajo kishte nevojë dhe Aliu gjithashtu i takonte e drejta në plaçkat e luftës, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thjesht ia refuzoi kërkesën. Madje ai i tha: "A mos ta tregoj diçka që është më e dobishme se një shërbëtor?" कि हज़रत फातिमा को एक खादम की जरूरत थी Kur të shtriheni në shtrat, recitoni 33 herë Subhanallah, 33 herë Alhamdulillah dhe 34 herë Allahu Akbar. Këtë hadith e ka shënuar Imam Muslimi. तो हज़रत फातिमा को खादम दे सकते थे क्योंकि Hazrat Musli al-Maudi radhiyallahu anhu gjithashtu ka rrëfyer këtë ngjarje të jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në fillim ai ka cituar hadithin e Fatimes radhiyallahu anha, në të cilin ajo ka shprehur mundimet dhe lodhjet që duhet të hiqte nga përdorimi i mullirit. अपने अजीजों और Në atë kohë kishin mbritur disa sklever të i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam नतीजा निकालते और dhe Hazrat Fatimia gjithashtu shkoi te profeti me kërkesën e saj, por ajo nuk e gjeti profetin sallallahu alaihi wasallam në shtëpi, prandaj ai ja kallzoi halin e saj të Aishës dhe u kthye në shtëpi. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye në shtëpi, të Aisha e njoftoi profetin për vizitën e Aishës, për vizitën e Fatimes, dhe ai erdhi direkt në shtëpinë e tyre. Ndërkohë ata ishin shtrirë për të fjetur. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu rrëfen: "Unë u mata për të ngritur, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ma porositi që të mos lëvizja. Prastaj ai erdhi dhe ul këmbkruq midis nesh, saqë e ndjeja freskinë e këmbëve të mia në krahurin tim. वरना दूसरे मजाक उसकी नज़र Saqë e ndjeja freskinë e këmbëve të tij në krahurin tim." Pastaj ai tha: "A mos ju tregoj diçka? कि रसूलुल्लाह A mos ju tregoj diçka që është më e mirë se ajo që e keni shkruar? फातिमा के पास रशीद Nëse recitoni 34 herë तुम दोनों नमाज नहीं Allahu Akbar, 33 herë Subhanallah dhe 33 herë Alhamdulillah, pasi jeni shtrirë për të fjetur, kjo praktik do të sjellë më shumë dobi se sa shërbëtori që keni kërkuar." आपने मुझसे इसका कोई जवाब न दिया और वापस तशरीफ ले गए
Hazrat Khalifi i dytë shkruan: "Kjo ngjarje tregon se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i përgjigjen një shkallë të lartë përgjegjësie gjatë ndarjes së pllakave." Pra, gjatë ndarjes së plaçkave, pavarësisht nga nevoja legjitime e Fatimes për të pasur një shërbëtor, pasi ajo duronte dhimbje të mëdha gjatë bluarjes së drisit me mokra të forta të mullirit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ja pranoi kërkesën, madje tërhoqi vëmendje ndaj lutjes dhe meditimit. Po të kishte dashur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mund të kishte dhënë Fatimes një shërbëtor, sepse plaçkat dhe pasuritë që i vinin për ndarje duhet të ndaheshin midis sahabëve. Në këtë mënyrë, Hazrat Aliu si dhe Fatimia të dy kishin të drejtë për të pasur një shërbëtor. Megjithatë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam veproi me kujdes dhe nuk dëshiroi që ato para apo plaçka të kalonin në dobi të afërmëve të tij, të familjarëve të tij. Përndryshe, njerëzit apo mbretërit e mëvonshëm do të konsideronin të ligjshëm përdorimin e parave publike për interesat personale. Në këtë mënyrë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam veproi me përgjegjësi dhe nuk i dha Hazrat Fatimes asnjë nga sklevrit apo robëreshët. Le të dihet se në pasuri të tilla Allahu i Madhërisëm ka caktuar një pjesë të veçantë për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të afërmit të tij. Dhe ai shfrytëzonte këtë leje. Megjithatë, ai nuk përdorte asgjë për veten e as tu jepte njerëzve të tij të dashur, derisa ato kishin kaluar nga ndarja e tretë. A mund të paraqes bota një shembull të tillë nga udhëheqësit dhe mbretërit e botës, që të kenë ruajtur thesarin e shtetit në këtë mënyrë? Të vetmi që mund t'i ngjajnë atij në këtë sjellje shembullore do të jenë prapë ndjekësit e tij besnik, e jo nga fetë të tjera. Hazrat Ali ibn Abu Talib rëfen se një natë na erdhi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të vizituar vajzën e tij Fatime. Ai na pyeti: "A nuk i falni namazet?" Unë i thash, pra thotë Hazrat Ali radhiyallahu anhu, unë i thash: "Jeta jonë është në fuqinë e Allahut. Kur ta dojë ai, ne zgjohemi për namaz." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më dëgjoi, por nuk më ktheu përgjigjen dhe u kthye prapë. Në këtë hadith, namazi të cilit po referohej është namazi i tahajjudit. Hazrat Aliu i ishte përgjigjur profetit sallallahu alaihi wasallam se nuk kishte faj nëse nuk zgjohet dot për faljen e këtij namazi, pasi çdo gjë ndodh me pëlqimin e Allahut dhe vullnetin e Zotit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk deshi të zhvillonte ndonjë debat dhe u kthye mbrapsht në mënyrë të qetë. Unë e dëgjova se kur po largohej nga shtëpia jon, ai lëvizi dorën mbi kofshën e tij dhe recitoi këtë ajet: "Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala." Njeriu është grindavec më shumë se çdo gjë. Hazrat Muslim Audi radhiyallahu anhu gjithashtu ka përshkruar këtë ngjarje. Ai rëfen me këto fjalë: "Një herë gjatë natës ai shkoi për vizitë në shtëpinë e dëndrit të tij Hazrat Aliu dhe vajzës Hazrat Fatime. Ai i pyeti: "A kryeni ju namazin e tahajjudit?" Hazrat Aliu i përgjigj: "O i dërguari i Allahut, ndonë se mundohemi maksimum, por nga një herë në përputhje me vullnetin dhe dëshirën e Zotit, na ikën namazi pa falur." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u dha porosi dhe faljen e tahajjudit dhe u ngrit për të kthyer në shtëpi. Përgjatë rrugës ai përsëriste vetëm këtë ajet: "Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala." Kjo është një varg kuranor dhe do të thotë që njeriu është grindavec nga një herë ngulmon për qëndrimin e tij dhe nuk dëshiron të pranojë gabimin e vet. Madje jep lloj arsyetimesh për të mbuluar fajin e vet. Kjo është një varg, pra në vend që të pranonin se nga një herë nuk u del gjumi apo kanë gabuar në disa raste, Hazrat Aliu dhe Fatimia thanë që nëse Zoti ka vendosur që të mos zgjohen, ata mbeten në gjumë dhe në këtë mënyrë gabimin e tyre ju referuan Zotit të Madhërisëm. Hazrat Muslim Audi ka përshkruar këtë ngjarje më imtësisht dhe ka thënë: Hazrat Aliu ka rrëfyer një incident nga jeta e tij personale.
e cila tregon se Aliu njëherë ishte përgjigjur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që përmbante kokëfortësi dhe grindje të panevojshme. Ai në vend që të inatosje apo zemërohe, profeti ndoqi rrugën më të shkëlqyer. Ndoshta Hazrat Aliu kujtonte me mall deri në fund të jetës së tij ëmbëlsinë dhe kënaqësinë e kësaj ngjarje. Ai kishte të drejtë të gëzonte një kënaqësi të tillë. Çdo shikim i mpret dhe kurioztar që ndeshet me shprehjen e pakënaqësisë së tij, së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, mbetet impresionuar dhe mrekulluar nga lartësia e tij. Sipas transmetimit të Buhariut, Hazrat Aliu radhiyallahu anhu tregon se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i erdhi atij dhe Hazrat Fatimes për një vizitë. Gjatë bisedës ai pyeti: "A nuk rini namazin e tahajjudit?" Hazrat Aliu i përgjigj: "O i dërguari i Allahut, jeta jonë është në dorën e Allahut. Nëse do, ai në zgjon." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye pas marrjes së kësaj përgjigje dhe nuk i sa asnjë fjalë. Hazrat Aliu rrëfen: "Unë e pash kur e kishte kurrizin nga ne. Arriti me dorë kofshën e tij dhe përsëriste vetëm këtë fjalë: me të vërtetë njeriu është grinda vetë dhe kokfort." Subhanallah. Ai i bëri Aliun të kuptonte se kishte dhënë një përgjigje të gabuar. Po të qëndronte dikush tjetër përballë Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, ai me siguri do të kishte thënë: "Shikoni pak gradën dhe pozitën dhe pastaj analizoni pak përgjigjen tuaj." Ai kishte të drejtë Aliu për të referuar porosinë time në këtë mënyrë, apo për të këmbëngulur se njeriu nuk qenë ka i pavarur dhe të gjitha çështjet e tij janë të lidhura me vullnetin e Zotit. Ai kurdisi të gjitha veprat e njeriu dhe nëse do, njeriu fal namazet dhe nëse nuk do, njeriu nuk falet, ose të shprehë se çështja e imponimit i kundërvihe Kuranit famlart. Por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk zgjodhi asnjërin prej këtyre dy metodave. Ai as nuk shprehu kënaqësinë ndaj Hazrat Aliut dhe as nuk deshi të binte atë për gabimin e tij përmes një debati. Ai thjesht u munjanua dhe shfaqi çudinë dhe habin e tij se sa i çuditshëm është njeriu, saqë në çdo çështje gjen diçka që i përgjigjet qëndrimit apo interesit të tij. Me të vërtetë, fjalët e pakta të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kishin aq shumë dobi që nuk mund të sillnin 100 debate të tilla. Kjo hadith na jep shumë mësime dhe na ndriçon aspekte të ndryshme të moralit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu hedh dritë mbi moralin të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shkruan: "Së pari, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kushtonte aq shumë rëndësi aspektit shpirtëror, saqë ai brezte dhe e sille në mesnat dhe kujdese për të afërmit e tij. Ka shumë njerëz të cilët ndjekin rrugën e drejtë dhe të tjerëve gjithmonë mundohen të bëjnë thirrje për vepra të mira, por gjendja e familjes dhe shtëpisë së tyre është katastrofe. Ata nuk interesohen për të ndrequr gjendjen e tyre dhe në këtë mënyrë ata i ngjajnë atij qiriri që ndriçon rreth e përqar, por poshtë tij sundon errësira." Ndërsa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam merakose për mendimin se si mund të ndriçoheshin të afërmit e tij nga ajo dritë me të cilën ai dëshironte të rrezatonte gjithë botën. Ai ishte i betuar për të arritur këtë dhe vazhdimisht po bënte përpjekje në këtë drejtim. Edukimi të afërmëve të tij është një veti kaq të rëndësishme saqë nëse do t'i mungonte atij, ai do të privohej nga një vlerë e çmuar. Së dyti, ne mësojmë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte një besim të palakundshëm mbi vërtetësinë dhe epërsinë e mësimeve që kishte sjell ai, dhe nuk kishte dyshimin më të vogël në të. Mendimi i disa njerëzve që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte me azalla sajuar këtë fe vetëm për të mashtruar dhe sunduar botën, dhe që sipas tyre ai nuk merrte asnjë shpallje, e gjithë ky mendim është krejtësisht pa bazë. Me të vërtetë, ai kishte bindje të pathuajshme në misionin e tij dhe që është i dërguari i Allahut. Është e mundur që ai të reklamonte vërtetësinë e tij para njerëzve të tjerë. Do ky është thirrsi i drejtë, por është e papranueshme që ai person të shkojë në mes të natës
të dhëndri dhe vajza e tij dhe të pyes se a kishin bërë atë adhurim që falet në mes të natës, të cilin Zoti nuk ka quajtur as obligim, madje u ka dhënë liri për të praktikuar sipas mundësisë së tyre. Vajtja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të dhëndri dhe vajza e tij dhe përpjekjet e tij për të nxitur ata për namazin e tahajjudit provon bindjen e tij të plotë në misionin e tij që ai u tregonte të tjerëve. Përndryshe, një gënjeshtar i cili di që ndjekja apo mos ndjekja e një mësimi është e njëjtë, nuk do të mundohej kurrë në mes të natës për të nxitur fëmijët e tij që të përgjigjen atyre mësimeve. Ndoshta nxitja për zbatimin e mësimeve është një gjë, por të këshilluarit në mënyrë të fshehur është diçka krejt tjetër. Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur personi është i bindur se të gjitha aftësitë dhe vetitë shpirtërore mund të arrihen vetëm përmes fesë së tij apo mësimeve të tij fetare. Së treti, unë kam rrëfyer këtë ngjarje për të treguar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam sillej me një durim dhe vetëpërmbajtje shembullore. Ai këshillonte secilin me durim dhe vetëpërmbajtje dhe në vend të qortimit apo grindjes i tërhiqte vëmendje çdo kujt me dashuri dhe dëmshuri. Kjo temë vijon edhe në xhuman e ardhshme. Gjendja në Pakistan po përkeçësohet në mënyrë graduale. Disa oficerë që po ndjekin verbërisht klerikët qeveritar dhe kanë hyrë në një aleancë me ta, duan të shkaktojnë ahmedianëve dëme më të mëdha të mundshme. Prandaj bëni lutje të veçanta, Allah ruaj të gjithë ahmedianë që jetojnë në Rabwa apo në qytete të tjera të Pakistanit nga qëllimet dashakeqe të kundërshtarëve. Allah ruaj të ahmedianët nga komplotet e tyre të rrezikshme dhe planet të djallëzuara dhe i dënoftë. Pas namazit të xumas do t'i udhëheq disa gjenaze në mungesë dhe tani do aty tregoj shkurtimisht mbi jetën e këtyre të ndjerëve. Së pari do të përmend komander Chaudhry Muhammad Aslam Sahib, i cili jetonte në Kanada dhe ka ndruar jetë më 2 nëntor 2020, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte lindur në vitin 1929 në Gujranwala, aty kishte bërë shkollën 10 vjeçare, edhe më vonë kishte ndjekur shkollën e lartë në Lahore, në FC College dhe në Universitetin e Punjabit kishte mbrojtur MSc në fizik në mbikëqyrjen dhe udhëheqjen e doktor Abdus Salamit. Kishte marrë pjesë edhe në vitin 1948 në Furkan Force, në forcën e armatosur në çështjen e Kashmirit dhe kishte dekoruar me disa medalje për kontributet e tij në ushtri. Në vitin 1955 i ndjeri kishte marrë pjesë në Akademinë Detare të Pakistanit, në Marinën pakistaneze, edhe kishte shërbyer në disa institucione të rëndësishme në pozita kyçe. I ndjeri kishte kontribuar edhe në themelimin e Universitetit Behria, edhe në fund kishte dalë në pension nga Marina pakistaneze dhe Hazrat Khalifi i tretë kishte pranuar kërkesën e tij për të shërbyer xhamatit në vitin 1993 dhe ka shërbyer në xhamat për 28 vjet dhe ka shërbyer si sekretar për pronat, sekretar për martesa, po kështu edhe sekretar, ndihmës sekretar për shtëpinë e misionit. Ishte njëri bujar, i dhémshur, i butë dhe i përullur dhe u përmbahe namazeve dhe ka kaluar çdo çast të jetës së tij në shërbim të xhamatit dhe ka lënë pas bashorten dhe 3 djem. Allahu e mëshiroft të ndjerin dhe i lartësoft shkallët në xhenet dhe u mundsoft pasardhët e tij për të ndjekur
dhe për të përvetësuar virtyutet dhe mirësitë e të ndjerit. 2020 को दोपहर 1:15 बजे एक रोड एक्सीडेंट Gjenazja e dytë i përket zonjës Shahina Kamar Sahiba, bashkëshortes Kamar Ahmed Shafik, i cili shërben si shofer në drejtorinë Ulja 17 साल थी। dhe ndjera bashkë me djalin e saj Thamar Ahmed Kamar एक बेटी के më अलावा 12 nëntor 2020 तीन भाई भी सो në orën 1 बेटी शाहिना कमर कहती हैं e qerek ka pasur një aksident rrugor, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dhe në këtë aksident kanë humbur jetë pra të dy nana dhe djali. E ndjera ishte 38 vjeçe, ndërsa djali Thamar Ahmed Kamar ishte 17 vjeç. और E ndjera ka lënë pas përveç bashkëshortit dy vajza dhe një djalë बावजूद कम तालीम dhe po ashtu 3 vëllezër. लिखा है बावजूद कम तालीम Vajza e të ndjerës ka shkruar që nëna ime ishte një grua e devotshme, të gjithmonë na bënte porosi për të bërë vepra të mira, e gjithmonë ishte para për të bërë वालदा के साथ ही बात हो गई थी vepra të mira dhe çdo gjë ndante më mua, ishte një shoqja më e mirë për mua dhe kishte një ishte काम के साथ ड्यूटियां भी gjithmonë kishte dëshirë dhe zell të madh जोश për të shërbyer xhamatit. काम में बहुत फाल था जब भी बुलावा आना ज़हीन Edhe po ashtu edhe djali Thamar Ahmed Kamar, हर काम i cili ka ndruar jetë në këtë aksident rrugor, ishte student i vitit të parë në Talimul Islam College dhe shërbente përveç shkollës së tij, shërbente edhe në Khodam, në detyra të ndryshme dhe ishte mjaft aktiv në veprimtarinë e xhamatit. कमर की बड़ी बहन सुमरीन कहती हैं Edhe ishte mjaft i përgjegjshëm si fëmijë, तो बिल्कुल भी गुस्से edhe në qoftë se babai i tij duhet të shkonte për disa ditë në detyrë, pra larg shtëpisë, ai u përgjigje detyrave të shtëpisë. सारी फैमिली Allahu i mëshiroft të dy dhe u dhënd sabër dhe kuraje pasardhësve të tij, इसका एक बेटा pasardhësve të tyre. पा गया और वहलिया भी वफात पा गई Allah i dhënd forcë dhe kuraje dhe bashkëshortit të së ndjerës, i cili ka në këtë aksident rrugor ka humbur bashkëshorten dhe djalin e tij. Gjenazja e tretë i përket gjenazja e katërt i përket zonjës Saida Afdal Khokar Sahiba, 12 सितंबर i cila ishte bashkëshortja e Muhammad Afzal Khokar, shahid. मियां और बेटे की शहादत के बाद आपको बहुत कठिन हालात का सामना करना Bashkëshorti dhe djali i së ndjerës kishin rënë dëshmor के साथ मुकाबला किया dhe kjo gjithashtu ka ndruar jetë më datën 12 shtator 2020 në Kanada. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. चंद साल कबल Pas जवान साल martërizimit të bashkëshortit dhe të djalit, का सदमा बर्दाश्त कर e ndjera मौके पे भी ka kaluar një kohë të vështirë काम लिया dhe ka ballafaquar dhe çdo situatë me मेहमान नवाज थे këmbëngulje dhe me durim dhe me kuraje तो एहतराम dhe kaloi një jetë të ndershme जमाती तहरीकात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती थी dhe asnjëherë nuk shprehu वालदैन keqardhje ose shprehu ankesë सदका और खैरात për diçka. Kishte ka martuar 3 vajza dhe në këtë mënyrë, por para disa vjetësh djali i saj Asif Mahmud Khokar gjithashtu kishte ndruar jetë रहमान साहब ईस्ट लंदन edhe është treguar mjaft ठोकर साहब लाहौर की बड़ी ka druar këtë ngjarje me durim. खाला थी Ka lënë pas një djalë edhe 3 vajza. में एक बेटा मुकर्रम बिलाल अहमद Allahu e mëshiroft të ndjerën dhe i lartësoft shkallët në xhennet कुरैशी ताहिरा माजिद dhe u mundsoft pasardhësve të saj për të përvetësuar dhe për të vijuar mirësitë फरमाए e së और ndjerës. इन बच्चों को भी अपनी माँ की नेकियों को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر